Normalisht nga bëjtë e golet? Të Tirana, unë prisja që ekipi im të bënde më mirë, prisja shumë të bënde më mirë, doja të thoja pak që ndikoj edhe pak fati, sepse Tirana ka kapur tre traversa. Në tre traversa, njëra mendoj që duhet të... Dhe sa partizani këto jetën më shumë. Me traversa e fituan me ndeshjen. Nuk kam bajtë. Ne kemi fituar me shtulla. Gjithsesi, unë po them për çështjen e fatit atë ditë. Dizhes po na thotë se fati datë ditë ka pas më shumë fat. Katarina Losha edhe qendrëmbrojtëse. Është njësoj tash si ti vi gol tjetër Katarinës së dytë, ti hidhet krosit, ja ti kërcej më fort dhe më kokë që të bëj golin. Si do ndihet Katarina? Faj kujt është? Po e kisha bërë faj. Normal. Tash te goli. Ora u kam katër derbi që shikoj. Që? Që Partizani gjithmonë bën gol vetëm me kokë. Është habitshme.